Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Ligji për përdorimin e gjuhëve, pasi nuk u dekretua nga presidenti i shtetit Gjorgj Ivanov, i njëjti është i detyruar të rikthehet sërish në debat në kuvendin e Maqedonisë, ashtu si që parashikon rregulloria e kuvendit më datë 29 janar. 18 nene dhe 14 faqe janë të kontestueshme për presidentin Ivanov. A thua val, a është presidenti ai i cili duhet të kontestoj kushtetueshmërinë e këtij ligji, apo është gjykata kushtetuese? Në argument sonte do të flasim gjithashtu edhe për rëndësinë e këtij ligji, çfarë fitojnë shqiptarët dhe çfarë humb shteti. Nëse bazohemi tek një thënie e urtë popullore, të cilën e kemi dëgjuar shpesh jo vetëm nga prindërit tan, por edhe nga më pleq, nga gjyshërit tan, se sa më tepër gjuhë të njohim, jemi aq më të pasur vetë, por dhe shumë të dobishëm për vetveten dhe për shoqërinë në të cilën jetojmë. Atëherë, shtrohet çështja, pse popullata maqedonase apo etniteti maqedonas, thonë më ndryshe, etniteti jo shqiptar i cili jeton në Maqedoni, frigohet nga zbatimi i ligjit në fjalë. Në argument gjithashtu do të flasim edhe për implementimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, respektivisht shtrirjen më të zgjeruar të përdorimit të gjuhës shqipe në nivel gjithëpërfshirës në Republikën e Maqedonisë, ngjecjet të cilët mund të hasim, qofshin ato në aspektin juridik, përmbajtësor, por dhe pse jo edhe në atë politik. Do të flasim gjithashtu edhe për atë se sa ne si shqiptar e njohim gjuhën shqipe, gjuhën ton amtare të bukur, sintaksën e saj, sepse shpesh rastisim që të flasim ndryshe, të shkruajmë dhe të lexojmë ndryshe. Të gjitha këto në argument do të mundohem ti shpalos dhe ti shtjelloj me panelistët e mi tëftuar, të cilët pjesa dërmuse janë profesor apo ligjërues universitar në universitetet të ndryshme të vendit, por që kanë një emrues të përbashkët. Ato flasin dhe punojnë shqip. Kam derin që t'i them mirëmbrëma sonte, zonjës Ajteni Qamili, profesoresh universitare në Katedrën për Gjuhë dhe Letërsi pranë Universitetit Kirili dhe Metodi. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët, kam derin që jeni sonte në argument. Abdulla Mehmeti, antar në Akademinë Shqiptaro-Amerikane të Shkencave dhe Arteve në Shkup. Mirëmbrëma zoti Mehmeti, mirë se erdhët në argument. Profesori i së drejtës kushtetuese dhe administrative Jusuf Zereli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjetu. Dhe prorektori i UŠT-s, zoti Arber Sheliku, mirëmbrëma. Arber, mirë se erdhët në argument. Faleminderit për ftesën merita, mirë se u gjetë. Atëre, profesor Zeneli, desha të filloj me ju në aspektin juridik. Pra, pa hyrë në detaje për rëndësinë e përdorimit të gjuhës shqipe, implementimin e këtij ligji, çfarë do fitojnë shqiptarët, a mund të humb shteti apo jo, gjitha këto do t'i flasim, por konkretisht më intereson fillimisht procedura juridike, ju si profesori së drejtës kushtetuese. Tani, ligji rikthehet sërish në kuvend. Atëre, a duhet të dekretohet për së dyti herë nga presidenti, pasi le themi sigurohet shumica prej 61 për ta votuar? A duhet edhe një herë të dekretohet prej presidentit, apo duhet dikush tjetër të vlerësoj se ky ligj duhet të hyjë në fuqi dhe të implementohet në praktik? Si shkon procedura sipas kushtetutës? Bazuar në faktin e ndryshimeve më të mëdha kushtetuese të Republikës së Maqedonisë, të cilët ndodhen në vitin 2001, krahas proklamimit, afirmimit të parimit të përfaqësimit të drejtë përdorimit të simboleve kombëtare, zhvillimit të identitetit kulturor kombëtar, një nga çështjet kyçe ishte edhe mbetet pra përdorimi i gjuhës së komuniteteve më të mëdha në këtë rast të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, dhe sigurisht që në kontinuitet, në frymën e zhvillimit të demokracisë së vendit, me kërkesën, me nevojën e kohës, trendeve progresive edhe në tërsi, u arritë deri tek miratimi i ligjit të ri për përdorimin e gjuhës, përkatësisht në këtë rast përdorimin e gjuhës shqipe në nivel republikan. Dhe sigurisht që me këtë rast të spari dëshiroj të them faktin se shumica parlamentare, përkatësisht parlamenti, si institucion më i lartë juridik përfaqësues i qytetarëve të Maqedonisë, arriti që të ngris besimin tek qytetarët, për arsye se në situata të ndryshme ne jemi dëshmitar që institucionet filluan të humbin besimin tek qytetarët, edhe pse legitimiteti i tyre pikërisht vin nga votuesi, vin nga qytetari, vin nga ne, pra ne jemi sovrani, qytetari është sovrani, ai i cili
përmes procesit zgjedhor legjitimon dhe zgjedh bartësit e funksioneve publike. Dhe në këtë frym, parlamenti miratoi ligjin për përdorimin e gjuhës, në që rast të pra kemi përdorimin në nivel republikan të gjuhës Shqipe në Republikën e Maqedonisë, dhe në harmoni me respektimin e gjitha procedurave, pas miratimit të ti, në shkrimin nga në kryetarit të kuvendit, kuptoj që pra ligju miratua duhet theksuar me shumicë absolute, pra me shumicë nga numri të rëndësishëm i deputetëve në kuvendin republikan, dhe gëzon fakti që u arrit një shumicë më solide përkatësisht prej 69 deputetësh, dhe përderisa ka të bën me të drejtat e komuniteteve, kuptohet që bën pjesë në pakun e ligjeve të cilat miratohen me parimin e votimit të dyfisht, tani më të njohur në opinion si parimi badinterit. Pra kishim dy faza, dy momente të miratimit të ligjit, dhe u paraqit momenti kur duhet që kryetari i shtetit, pra presidenti i Republikës së Maqedonisë, të deklarohet apo të dekreton ligjin. Mirë, kjo nuk ndodhi. Ashtu, kjo nuk ndodhi. Dhe tani, procedura e radhës cila është? Vullnet politik ishte, shumica u sigurua, u votua ligji, kaloi dhe shkoi në presidencë për të dekretuar. Për të dekretuar. Dhe aty ngeci. Presidenti tregoi arsyet e veta, kontestoi 18 nene nga gjithsej 25 sa i përfshin ky ligj, si të njashme ishin. Po, të njashme. Të tani, nuk është vetëm shteti njashëm, këtë do të kemi qarë. Po, qarë, do të flasim edhe për këto, po tani, juridikisht me intereson, a duhet tani sërish ta dekretoj me automatizëm presidenti, apo do të hynë në fuqi pasi të miratohet sërish nga parlamenti? Tani shumica parlament... Sepse ka shumë opinionen. Para se të arrim të kë ligji pra për sërit të kthehet në kuvend, s'pari unë të shiroj, mendoj se gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë kanë pritur faktin që presidenti i vendit të përgëzon shumicën parlamentare, të përgëzon këtë solidaritet të qytetarëve, që thash në një farë mënyrë ju kthy besimin e qytetarëve në institucionet, për arsye se kjo është një e mirë e përgjithshme dhe me këtë përfitojnë gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, jo vetëm shqiptarët, për arsye se kjo është një çështje praktike që e rrit efikasitetin dhe funksionimin e gjitha institucionet dhe këtu do të kemi dëshmitarën në vazhdimsi. Tani e kuptohet që parlamenti përsëri ka të drejtë të rishqyrton pra ligjin për përdorimin e gjuhëve, dhe në këtë rast, kjo është përcaktim kushtetues i Maqedonisë, dhe besoj se nëse ashtu si që përcakton kushtetuta, nëse parlamenti i Maqedonisë përsëri e voton ligjin e njëjtë me shumicë nga numri i tërësishëm i deputetëve, pra me të paktën 61 vota, atëherë kryetari i shtetit obligohet që të dekreton ligjin dhe ligji të fuqizohet. Dhe unë mendoj se ligji do të fuqizohet për arsye se që në... Çfarë do ndodhi nëse presidenti sërish vepron një lloj? Në këtë rast është i obliguar. Nuk ka të drejtë ma të shfrytëzon të drejtën e vet. Po, apo mirën shembull. Jo, është përcaktim kushtetues. Kushtetutave të tjera evropiane. Jo, në këtë rast Kushtetuta e Maqedonisë në mënyrë taksative përcakton faktin se presidenti mund vetëm një herë të përdorë të drejtën e vetës, e cila është e rrëzueshme nga ana e parlamentit, dhe në këtë rast, pra nëse parlamenti i Maqedonisë, që ne besojmë tani shpejt përsëri do të miraton ligjin për përdorimin e gjuhëve, por kuptohet patjetër duhet të ketë shumicë nga numri i rëndësishëm i votave të deputetëve në parlamentin republikan, tani marë për bazë faktin se parlamenti ka 120 deputet, pra kjo shumicë duhet të jetë shumica absolute është prej 61, dhe nëse parlamenti me së paku 61 vota miraton përsëri që do të ndodhë, mendoj edhe me më shumë vota, ligjin për përdorimin e gjuhëve, në këtë rast presidenti i shtetit është i obliguar të dekreton ligjin dhe ligji do të jetë i fuqizuar. Përsa kohë ka të drejtë presidenti të mendon sa është afati i dekretimit të ligjit? Sa ka afat për së dyti? Zakonisht është një praktikë afër 10 ditore në bazë të cilës do të apo ne themi një afat i arsyeshëm në bazë të cilës presidenti deklarohet për do të thotë dekretimin, por në këtë rast nëse parlamenti përsëri e rishqirton dhe miraton ligjin e njëjtë, kuptohet që vetëm se është i obliguar dhe nga i moment ligji konsiderohet oficialisht i miratuar për arsye se ai është miratuar për herë të dytë nga ana e deputetëve në kuvendin. A duhet ligji të kalon edhe në gjykatë kushtetuese? Tani unë mendoj nuk shoh ndonjë arsye se pse ligji për përdorimin e gjuhëve të kalon në gjykatën kushtetuese, për arsye se ligji është në harmoni me kushtetutën e vendit, marrëveshjen e Ohrit, pra me gjitha ndryshimet kushtetuese, amendamentimin e kushtetutës së Maqedonisë, e cila ka ndodhur pra gjatë viteve, dhe mbi të gjitha themi se
Ajo që është shumë e rëndësishme, se edhe vetë frymë e kushtetutës së një vendi, ka për qëllim që të demokratizon shoqërinë, vendin, të dërgon në progres. Dhe në këtë rast, mendoj se mbiratimi i këtij ligjit, jo vetëm që është në frymën e kushtetutës, është në harmonim me kushtetutën e vendit, po mbi gjithë është me zhvillimet progresive. Kjo është një nga përcaktimet kryesore të vetë për kushtetutës, që ti ndihmon zhvillimin dhe progresin të një shoqërie, përkatësisht demokratizimi të një vendi dhe sundimi të ligjit, dhe mendoj se ligji për përdorimin e gjuhëve është një hap progresiv, pra dhe mbi gjitha më gëzon fakti që në këtë rast që thamë edhe më herët, në këtë mënyrë gradualisht qytetari, sovrani, fillon që ta ndërton atë urën e bashkëpunimit, lidhjen me institucionet, për arsye se shpeshherë ndodh që konstituojmë, zgjedhim institucionet dhe disi qytetari fshehet pas institucioneve, humb besimin. Unë mendoj që kishte një argument i mirë dhe gjithë duhet ta mbështesin dhe të fokusohen në sferën e zbatimit praktik. Do unë kam pritur personalisht si qytetar që edhe si jurist edhe si profesor i drejtës kushtetuese administrative që barcit e gjithë funksioneve më njëherë të fillojnë me aspektin metodologjik të zbatimit të ligjit. Unë mendoj që kam pritur që gjithë spari të fokusohen në zbatimin praktik dhe unë shpresoj që Parlamenti Republikan përsëri të shqirton ligjin për përdorimin e gjuhës, kuptohet vetëm në fazën finale të leximit të tretë dhe mendoj që me një debat të shkurt që mendoj se nuk është e nevojshme të jepen propozime për amendamentimin e të njëjtit apo ndërhyrjen në ligj dhe besoj se përsëri do të miraton të njëjtin ligj dhe së shpejti ligjit të hinë në fuqi, kuptohet pas afatit ligjor, pas në gazetë, ashtu në gazetë, zyrtarë që ne themi vokacio legis. Atëre, Arber, nëse miret parasysh prononcimi i fundit i ambasadorit Frances në intervistën për Radion Evropa e Lirë, që mes tjera është thot që për shkak të kompleksitetit dhe tekstit të koklavitur, ligji mund të pësoj edhe disa plotësime apo ndryshime. Atëre, mendoni ju se kjo procedura është thjesht vetëm teknike rikthimit të ligjit në parlament apo fshihet diçka pas kësaj? Pse e tha ambasadori këtë fjali? Unë do të referohem edhe disa rrethanave të mëhershme për ta qartësuar situatën mirë, sepse vërtet kërkon një shtjellim më të thuk që të kuptohet edhe në opinion publik, sepse qëllimi i misioneve gjithmonë është që ta bëjmë vetëdijshëm edhe opinionin publik për këtë punë. Unë them që kushtetuta e Republikës Maqedonisë gjithmonë i ngjan një poezie se interpretohet si çdo edhe kush si do, në çfarë rrethana çdo. Kjo e ka treguar praktika deri sot më, me që ashtu ne na duken ndonjëherë si diskutojmë edhe poezi që unë mund ta interpretoj nga perspektiva ime. Mungesa apo presjet e tepërta në kushtetut po, lejojnë që të interpretohet. Me që Maqedonia është një shtet i theksuar multietnik, nuk është shtet unitar. Kushtetuta e Maqedonisë për shembull ende e shet Maqedoninë si shtet unitar. Me pa të drejtë, do t'i marrin për shembull deklaratë e Kombeve të Bashkuara, ku ideja Kantit do thotë projektohet në një shoqëri qytetare, ku qytetar individi do thotë gëzoj drejta që i takojnë, si gjuha, si e drejta kulturore, po ashtu mbrohen edhe me konventa ndërkombëtare. Do t'i kemi parasysh se shqiptarët nuk janë as komunitet në këtë vend, nuk janë as pakic, as minoritet, po as enklav. Shqiptarët janë popull shtetë formua, sepse arrinë edhe numerikisht mbi 20%. Me në shifë një gjitha konventa ndërkombëtare që unë i kam thënë për përdorimin e drejtë gjuhës, në shtetet demokratike, do me thënë, ekziston e drejta e përdorimit të simboleve të gjuhës e kështu me radhë. Mirë për Maqedonia ka një deficit demokratik që quhet, do thotë në rrjedh të kohës, pikrisht edhe për shkak të pozicionit inferior që kemi pas Federatën Jugoslave, që u bart nga politikat e tanishme, ne vazhdojmë të vuajmë si qytetar shqiptar, do thotë jo vetëm në Maqedoni, po edhe në Kosovë edhe më gjerë, po ta marrim Kosovën për shembull, pavarësisht se serbët janë enklav, domethënë me 2-3%. Atje ka 3 gjuhë zyrtare. Është gjuha zyrtare është serbisha me shqipen e barabartë. Ne nuk mund ne të bëjmë një krahasim tani të hedhim paralele të këtilla, sepse të hedhim pluhur. Unë them që përdorimi, nuk them as avancim, nuk them as zyrtarizim, po një përdorim i zgjeruar. Aty që në rrethanat, në ndërthurjet e këtilla, ku shqiptarët kanë pas një, si të them, një pozitë inferiore në një politikë 50 vjeçare, është shumë gjë e mirë. Që unë arsyetoj, do me thënë, edhe politikën, me intervenimin, do me thënë, me përgatitjen e terenit nga ndërkombëtare, sepse ato i dinë rrethanat që nuk shkojnë për një herë, edhe kanë kriju këtë mekanizmin e shkallë-shkallëshmërisë të zbatimit të këtyre problemeve, atëherë jemi në rregull.
Do më thëmë, për mua është në regu, me që shqiptar, ne si shqiptare dhe politika shqiptare duhet të pashpunojme me faktorin ndërkombëtar që unë e quaj demokratik, shtetet e perëndimit, e kemi të patjetërsueshëm. Sepse duhet të shohim edhe ndërthurjet që janë edhe faktorin e Rusisë, tani boshti ortodokse, këto ato, e përbëjnë një ndërthurje që është pak sa e komplikuar për rrethanat tona. Unë thash, presidenti Ivanov luan rolin e vetë, do më thënë, ka shi një etnikumi që është pak sa imbushur, i ushqyër në vazhdimësi me, si të theme, një nacionalizëm, dhe aj e ka do të aqoj dherin fundme që edhe nuk i ka mbetur mandati, edhe po tjetë sa përsyje faqe. Me gjithat, Macedonia nuk ka vetëm një kaj, nuk ka vetëm Macedonës. Do më thënë, ka edhe shqiptarë që jemi po ashtu shtetë formuës, po edhe komunitetet të tjera, si qanë Turqit, Vlehët, si qanë Sërbet e kështu me radhë. Votimi i ligjit, që e tha profesori me Baditer, është shumë e qartë, sepse nga ky ligj, për dallim nga 2008, ky ligj u votu nga gjitha partitë politike shqiptare dhe nga të komuniteteve, nga Turqit, nga Vlehët. Nga ky ligj përfitojnë edhe komunitetet, përfitojnë edhe Shutorizari, përfitojnë edhe Vrapçishti, ku ka pakisë turke, do përfitojnë edhe komuna sërbe, sa janë 2-3, nuk i di. Do me thënë, gjërat janë në këtë nivel. Unë mendoj se përsëri do votohet, nuk do ketë rrugëgjitë tjetër, nëse nuk ka, do thotë ndërthurje të tjera. Mirë po, ambasadori francez, unë e kam mikë, pavarësisht asaj, do me thënë, ata ruhen gjithmonë, mos krijojnë edhe ende për plasje ndërethnike, kjo ajo mundon të fokusohen, mirë po, shqiptarët nuk duhet të lishojnë pesë, si politikisë, si qytetarët, sepse kjo është minimumi që mund të jepet shqiptarëve në këtë shtetë, sepse ne jemi në tokat tona. Edhe ne me të drejtë, duhet të gëzojmë drejtat e simboleve, që edhe drejtën e gjuhës tonë që kemi, do me thënë, gjenerat pas gjenerate kemi kultivuar. Ky është mendimi im personal. Zoti Mehmeti, a mendoni ju se kjo është vetëm çështje teknike e cila do kaloj pa shumë zhurmë, apo çfarë mund të fshihet pas gjithë kësaj? Presidenti Ivanov edhe njëherë dëshmoj se mbron politikat e VMRO do pëmënes, edhe pse VMRO-ja tani proklamohet se nuk është kundër shqiptarëve, punon për të mirën e shqiptarëve, nuk i ka armiq etj. Mundohet që ti jep një grim vetvete si parti politike? Në rastin konkret ka paqartësi në të gjitha palët e involvuara përsa i përket sjelljes së ligjit për përdorimin e gjuhëve në Republikën e Maqedonisë, po në lidhje me refuzimin për nënshkrimin e këtij ligjit nga ana e presidentit, besoj që është problem politik. Këta ja mundëson kushtetuta aktuale Republikës Maqedonisë, me gjitha të ka edhe kufizime, po nga kjo kushtetut, deri ku mund të veproj kryetari i presidenti i shtetit. Në rastin konkret, unë mendoj që ai presidenti nuk është në mbështetur në bazë të asaj, si që e arsjeton ai refuzimin e 18 nga 25 gjithset nene sa ka kjo ligjë, i sapo miratuar nga Parlamenti Republikës Maqedonisë, por motivet ati janë kryesisht politikë. Sepse presidenti një shteti, në rastin konkret presidenti Republikës Maqedonisë, është i obliguar që ta respektoj kushtetutën, po ki ligjë nuk ndeshet në asë një pikë me kushtetutën aktuale të Republikës Maqedonisë. Po me gjitha të, presidenti obliguar që të respektoj edhe konventat ndërkombëtare, një pjesë të cilave Republika e Maqedonisë i ka nënshkruar, i ka ratifikuar. Kjo në rastin konkret ka të bëjë me konventat ndërkombëtare që kanë të bëjnë me gjuhët, me përdorimin e gjuhëve, si që i quajnë konventat ndërkombëtare, rajonale, gjuhët të pakicave, dhe ka me dhjetra dokumente ndërkombëtare të cilat po ashtu e obligojnë presidentin e çdo shtetit në rastet konkrete me sjelljen e ligjeve të kësaj natyre që duhet të jetë pak më i arsyeshëm dhe të mos gjej arsye politike, sepse Maqedonia nuk ka kohë për të zhagit në lidhje me miratimin e ligjeve që kanë të bëjnë me identitetin në rastin konkret të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Sepse kjo ka të bëjë jo vetëm me të drejtën aktuale, por me të drejtën historike,
Shqiptarët në radhë parë, presidenti I shtetit dhe të gjithë faktorët politik në Maqedoni dhe jashtë, si ishte rasti që përmendet ambasadorit, nuk është interpretuar si I miri I rrethanave, sepse ose nuk I nje, ose I anashkalon. Shqiptarët historikisht janë popull autokton në Republikën e Maqedonisë. Me të gjitha parametrat, edhe si pas konventave ndërkombëtare, Shqiptarët në Republikën e Maqedonisë nuk janë ashtu si që përshkruan kushtetuta, si që u alimiton të drejtat e vete nacionale kushtetuta. Nuk janë pakicë kombëtare, po janë popull autokton dhe përbëjnë një shumicë të konsiderueshme në këtë shtetë. Prandaj edhe miratimi I këtyre ligjeve nuk duhet të shikohet bashkë në kornizat të ngushta si që përcakton kushtetuta. Sepse vallë, a është demokratike kushtetuta të cilën aktualisht e kemi në Republikën e Maqedonisë. Për këtë arsye dhe është praktika juridike kudo në botë, në gjitha shtetet demokratike evoluojnë, apo të drejta dhe liritë e njeriu zakonisht evoluojnë. Në Republikën e Maqedonisë defekti është politik, nuk është juridik. Sepse, cili do jetë epilogu, zotë Epilogu, si pas mendimit tim, është do gjenjë pala jo shqiptare, do gjenjë edhe argumentet të tjera plotësuese për ta përlënguar. Sepse kemi ne nga tradita përvoja të hidhura, sepse në bas të marrëdhënies së Ohrit, u miratua, u sollën ndryshime dhe plotësime në kushtetutën e vitit 1991. Dhe me thënë vitin 2001, pësoj kushtetuta ndryshime. Po, pra, po. Me këto edhe neni që I përcakton të përdorimin e gjuhëve. Mirë po. Se ju desh me që në bastati neni, kjo çështje regulohet edhe me ligj. Apo? Me që kjo çështje regulohet edhe me ligj. Pse ju desh këti shteti që ta prolongoj këtë çështje për 8 vjetë me radhë? Për hetë parë, dhe me thënë, u miratua një ligj që I përgjigjet nenit përkatës të kushtetutës në frimën e marrëveshjes orit, tek pas 8 vjetës. Ndërsa marrëveshja orit kishte një afat të caktuar deri në vitin 2004 që të rrumbullaksoj zbatimin e saj përshi edhe në kushtetutë dhe në ligje. Dhe tani, kishte defekte edhe ligji I parë që u miratua në vitin 2008. Po, tani, duke pa defektet edhe në këtë ligj, në frimën e po kësaj kushtetute që ishte, dhe me thënë edhe me ndryshime dhe plotësime si pas amandamentit 5 të kushtetutës vitit 2001, ju desh një intervenim I ri në vitin 2011, aty për aty, dhe me thënë brenda 2 vjetës. Po ki mentalitet, dhe me thënë ka funksionuar në mënirë vazhdushme dhe që ta rëmbullaksoj idenë, unë kam bindje se përveç presidentit, në këtë radhë, në kësaj radhe, do të involvohet edhe gjykata kushtetuese. Këta nuk e lënë problemin që vetëm të kaloj ligji në Parlamentin e Republikës Maqedonisë. Edhe sikur sërish, jam I sigur se do të votohet edhe njëherë ligji. Do të kthehet në Parlament në fatin e caktuar, do të thonë që është për 30 e sa ditëve, do të vjen rreth dite, ndoshta edhe me numër më të madh votuesi, mendoj numër më të madh votash mund fitoj. Më tepër se sa fitoi në radhën e parë, 69 vota, po është me rëndësi në këtë rast sepse shumica parlamentare në këtë rast nuk I ka 2/3. Po ti kishte 2/3 e votave, me automatizëm nuk do të kishte hapësirë për intervenim as të presidentit, as të gjykatës kushtetuese. Dhe ky është defekti për mendimin tim kryesor, I cili do të jep hapësirë mundësi që edhe më tej të prolongohet sjellja e këtij ligji. Arsyet I dim ne, të gjithë nuk ka nevojë ta bindim mas opinionin, sepse opinioni I dim më mirë se ne, çështje tjera janë pastaj ato se ku duhet të merren masa konkrete për zbatimin e këtij ligji. Profesoresh, pse shoqëria jo shqiptare në Maqedoni frigohet nga zbatimi I një ligji të tillë? Ju jeni profesoresh në katedrën për gjuhë dhe letërsi shqipe, pranë Universitetit Shën Cirili dhe Metodi. Për të ndërlidhur me ato që dua të them, unë në vitet e 90-ta, kur kam studiuar, nga 100% të provimeve që kam dhënë, vetëm 20% kanë qenë në gjuhën shqipe, kurse provimet e tjera I kam dhënë në gjuhën maqedonishte. Dhe më shumë ka qenë shqipe. Ndoshta edhe më tepër. Dhe tani, dua të dëgjoj një përgjigje nga ju. Kur të jepen të gjitha të provime, mbi 70% në gjuhën maqedonase dhe unë marrë një diplom që jam profesor I diplomuar për gjuhë dhe letërsi shqipe, ku në të shumë të në rasteve, unë mendoj maqedonisht dhe shkruaj shqip.
Dhe ky është handicapi të cilin e kam trashëguar nga studimi në katedrën për gjuhë dhe letërsi shqipe për shkak të sistemit të tillë. Më thoni mua ju tani, a është e njëjta akoma apo ka ndryshuar diçka? Jo, nuk mund të them pjesërisht po, por ka ndryshuar shumë gjëra, dhe me thonë prej fazës që kemi qenë ne student dhe tash, shumicën e lëndëve ne mundohemi që t'ju aservojmë studentve ta në gjuhën shqipe, edhe ato lëndë të përbashkëta që ishin profesionale, që ishin si gjuhësia, teoria e letërsisë, të gjitha letërsia botërore, të gjitha ato ashtu. Të gjitha ne mundohemi... Lingvistika, pedagogjia, psikologjia, të gjitha ato... Pedagogjia, psikologjia, ende mbeten në gjuhën maqedonase, kurse këto lëndët e tjera që i përmenda pak më parë, do me thënë ne kemi ju aservojmë studentve ta në gjuhën shqipe, dhe ajo na ka kushtuar bajagi vitet, do me thënë disa vitet, me përpjekje tona maksimale, duke u angazhuar edhe ne në të gjitha sferat, duke sakrifikuar veten ton, duke mbajtur më shumë orë, por gjithsesi këtë e kemi bërë për të mirën e studentëve tan, për t'u përmirësuar ato të meta që ne i kemi pasur, apo ato vështirësi që ne i kemi pasur, dhe jo gjithmonë vetëm ka qenë problemi në kohën ton çështja e vetëm e gjuhës, po kanë qenë edhe çështje politike, edhe çështje të trysnis apo të diskriminimit që në është bërë nga ana e mësimdhënësve, dhe atë studentët tanë fatmirësisht më nuk e kanë, sepse ne të gjitha lëndët ju ofrem në gjuhën shqipe. Tani mbetet vetëm pjesa e gjuha maqedonase është më si me dy semestra si e domosdoshme, është pa tjetër, dhe natyrisht edhe një gjuhë të huaj, qoftë gjuhë botërore apo gjuhë të Ballkanit, u ofrohet studentëve që ta zgjedhin për gjatë 4 viteve që të mund të zgjedhin. Sa për punën e asaj që përmendët, se kanë frikë pala tjetër. Ju keni tani në katedër edhe një... Kemi edhe një numër të madh të studentëve jo shqiptar, që e kanë në Shqipen jo amtare në drejtimin. Ne tani vite me radhëm hënka më shumë se 10 vite, ne që kemi në katedrën tonë, për post gjuhës dhe letërsi shqiptare si grupë arsimor apo pedagogik, kemi edhe drejtimin përkthyes për shqiptarët të cilët e kanë Shqipen jo amtare, dhe me thënë nga Shqipja në Maqedonisht dhe anas jeltas, dhe një grup tjetër përkthyes të cilët Shqipen nuk e kanë gjuamtare. Prej studentve tanë, ajo rezistencë nuk vërehet, nuk shihet, po kjo më shumë shihet nga populata më e gjerë. Si kurse u diskutua edhe këtu, edhe si kurse është më e njohur, apo pala jo shqiptare, më mirë ta quaj, po më shumë do të dalim të pala maqedonase, ata faktikisht janë të infektuar nga vetë... Mirë, pali jo shqiptare mund tjetë dhe bosnjaku, mund tjetë dhe tupu, po... Po rezistencë shihen do njëherë edhe nga të tjerët, po më shumë rezistenca më e madhe, theks të veçanë, ka nga pala maqedonase, dhe kjo është bërë nga politika. Dhe me thënë ajo që edhe u përmende dhe këtu, ata janë gjithkohës të infektuar populata gjithmonë kunder nesh, ne edhe historikisht i dime dhe urrejtet edhe gjithçka që kanë qenë me shekuj me radhë, por lojrat politike... Shqiptarofobia. Ashtu, lojrat politike që ndodhin gjithmonë atë e bën më shumë opozita kur është në loj, por edhe pozita, sepse e dim vite me radhë më si edhe vetë pozita si e servante këtë në palën e Maqedonasve, që i friksonte duke i detyruar që me këtë ligjë edhe shqiptarët, edhe maqedonasit e strumicës detyrimisht do duhet ta mësojnë shqipen, do duhet nuk e di se çfarë. Faktikisht as pak nuk është e vërtet, kjo është vetëm thjesht një friksim që ua bëjnë popullatës që të kenë rezistencë, që edhe nëse bëhet apo referendum apo çfarë do qoftë tjetër, që të kenë më shumë rezistencë për këtë ligjë. Por në fakt nuk është as pak ashtu, sepse ne askënd nuk e detyrojmë ta mësojë dhe ta flasë gjuhën shqipe, as pak nuk është nevoja, kush është i interesuar dhe kush ka dëshirë, ajo ka qenë edhe në shkollë fillore, është servuar nga klasa e 6 e deri në klasën e 9 cilëndë zgjedhore, nëse dëshiron dikush ta zgjedh apo nëse dëshiron të punojë në ndonjë vend ku ka më shumë se 20%, po edhe nëse nuk ka është i detyruar ta mësojë, kështu që nuk shohun as pak asnjë argument dhe asnjë fakt që duhet të friksohen pala tjetër. Këtë ndonjëherë nga studentët tanë, të cilët regjistrohen për ta studiuar gjuhën shqipe, unë vitin e parë zakonisht si pyetje të parë që ua parashtroj studentëve ndalem në këtë çështje. Them, pse e ke zgjedhur këtë drejtim dhe cila është arsyeja? Çfarë dëshiron ti me këtë? E shoh që një numër i studentëve ndonjëherë edhe nuk e kanë të qartë arsyen. Pse? Sepse ka
arsye të tjera, për të cilat unë nuk dua të flas, të cilat pikërisht e zgjedhin këtë drejtim, por një numër e tyre ndoshta edhe kanë frikë edhe ta tregojnë arsyen, po thjesht thonë që kam dëshirë të njoh shumë gjuhë dhe prandaj e kam zgjedhur. Sido që të jetë, gjatë ligjëratave apo gjatë testimeve të para, ndonjëherë shoh që shihet një përbuzje, një rezistencë nga vetë studentët. Domethënë, dhe u them, ju përderisa keni ardhur ta mësoni këtë gjuhë, ju nuk duhet ta urreni këtë gjuhë. Nëse dëshiron që të mësosh, duhet ta shohësh ndryshe me një botëkuptim që kanë ardhur tjetër, por edhe ashtu janë të rritur të edukuar me shekuj. Domethënë, në familje ashtu janë edukuar dhe faktikisht thash janë një ndahen në grupe, disa kanë qëllime të caktuar, apo disa vetëm thjesht vinë për çështje të tjera. Apo ka edhe nga... Kemi nga gjithë Maqedonia, kemi edhe nga Maqedonia Lindore, kemi nga të gjitha anët. Në periudhën pas 2001-shit, pasi u miratua ligji, pasi në 2008-ën kishte një fluks të madh të studentëve të cilët e zgjidhnin këtë drejtim, pastaj kur u pa që filloi fare të mos zbatohet, të gjej qeveria e më pashme të gjej mundësi të mos e zbatoj dhe të pengoj shumë çështje, dhe atëherë ky interes sikur filloi të bjerë, por tani këtë vit shohim që përsëri ka filluar të rritet ky interesim edhe nga palatitë dhe ta zgjedhin. Atëherë shikuar në retrospektiv, në të ardhmen, çfarë fiton katedra për gjuhë dhe letërsi shqipe me zbatimin e këtij ligji? Përveç ligjërimit, kuptohet, etj., por në aspektin administrativ, le të themi. Ato flet paraqitja ndër shkruar në gjuhën maqedonishte? Nuk e... Po, gjithçka shkruhet në maqedonishte. Nuk e di tani, unë shpresoj dhe uroj njërë së pari që ky ligj të kaloj në parlament dhe të filloj më në fund... Mendoj, flasim në retrospektiv, le të themi se kanë kaluar të gjitha procedurat dhe kemi tani... Fazën e implementimit të jetësimit. Ligjin në tavolinë. Besoj që do të kenë një dobi studentët së pari, sepse bëhet një diskriminimi e studentëve të cilët janë shqiptarë, vinë të studiojnë në katedrën AM Gjuhën dhe Letërsinë Shqiptare, dhe nuk kanë të drejtë flet paraqitjet, indekset e asnjë dokument, asnjë shkresë tjetër ta plotësojnë në gjuhën shqipe. E vetmja gjë që ata e bëjnë në gjuhën shqipe janë provimet, çështjet, domethënë interne, ligjërata që bëhen me profesorët dhe punimet e seminarit. Mundësia tjetër që ju a kemi dhënë studentëve është edhe mbrojtja e diplomës, të shkruhet dhe të mbrohet në gjuhën shqipe, por me një kusht që dy faqet e para të jenë të përkthyera njëherë në maqedonisht, pastaj të jepet, domethënë ajo. Dhe pastaj të jepet në maqedonisht dhe të ketë një rezume, patjetër 3 deri në 5 faqe në gjuhën maqedonase që të jetë si çështje administrative. Por në nivelet e tjera, do me thënë në nivelin master apo magistratur dhe doktorat, aty më nuk ka asnjë mundësi që të shkruhet të bëhet në gjuhën shqipe. Do me thënë, duhet të dorëzohet në maqedonisht dhe të mbrohet në maqedonisht, kështu pas ligjit. Kështu është, por ne praktikisht praktikën atë që e bëjmë, e kemi bërë në mënyrë interne. Pa qoftë edhe historisë e letërsis, masteri për historinë e letërsis, apo qoftë edhe për dialektologji, le të themi, si do jepen ato në gjuhën maqedonishtë? Të gjitha, konkretisht, unë e kam pasur mbrojtje në dialektologji të doktoratët, disertacionin, në sociolingvistikë. Si do i trajtoni, difton gjithë, për shumë? E trajton, do me thënë kjo është, e shpjegon në maqedonisht, do me thënë gjithë shka trajton në maqedonisht, termet i jepen, termet ku nuk ka përkatëse në maqedonisht i jepen në internacionale, ato termin terminologjin, dhe shembujt jepen në shqip. Ajo që ne kemi bërë në mënyrë interne në katedrën tonë, ka qenë mbrojtja, lejimi i kandidatëve që të flasin të paktën të mbrojnë në gjuhën shqipe. Por ndodh në rastet kur antar të komisionit ka edhe maqedonas. Në rastet kur ka pasur një antar të komisionit maqedonas me lejen e tij, domethënë ka disa kolegë të cilët lejojnë dhe pranojnë të jenë pjesë e komisionit, ata lejojnë dhe pranojnë që të bëhet në gjuhën shqipe, vetëm komunikimi që është pjesa me antar komisioni bëhet në maqedonisht. Nëse ka pasur raste kur kanë qenë dy apo më shumë antar të komisionit jo shqiptar, atëherë është detyrimisht është detyruar që mbrojtja të bëhet në gjuhën maqedonase. Dhe kjo është një breng që ne vazhdimisht e kemi ngritur dhe kemi reaguar që të mund të ndryshojmë diçka, por me që jemi pakicë në gjithat këshill shkencor arsimor që jemi
universitet, në fakultet, ne faktikisht mbi votojmë dhe asnjëherë nuk e kemi arritur suksesin ton që kjo edhe të dorëzohet dhe të mbrohet me ligj me të gjitha të mirat në gjuhën shqipe. Dhe shpresoj që me këtë ligj, nuk e di tani sa mund të parashihet, sepse aty është përsëri u tek këtu që ka presja apo hapësira, ndoshta edhe këtu do të mundohen të gjejnë hapësira, sepse në momentin kur u bë edhe që na u soll rishikimi i ligjit, propozim ligjit për arsim të lartë, ne reaguam si katedrë dhe deshim që ta fusim pikërisht të ceket çështja e gjuhëve, na than nuk e pranuan, por na than që do të bëhet ndoshta me rregullimin e këtij ligji dhe besoj, shpresoj të paktën dhe uroj që më në fund të rregullohen edhe këto kërkesat juaja. Tona, kërkesa ne kemi shumë, por të paktën të jenë në ato bazike të cilat mund të jenë si lokomotiv për të tërhequr pastaj të tërhequr edhe të tjera pastaj. Profesor, tani si do të realizohet, a mund të ketë ngecje dhe ku mund të ketë ngecje? Nëse kalon ligji, le të themi kalon ligji, hyn në fuqi, në gazetë zyrtare dhe vjen momenti për të implementuar. A jeni optimist se ky ligj do të implementohet apo do të mbesi në letër? Dhe ku mund të ketë ngecje? Unë së pari merita jam edhe optimist se ligji do të miratohet dhe publikisht jam si qytetar i Republikës së Maqedonisë në të kundërt të nëse nuk miratohet një ligj aq kyç, aq elementar dhe aq praktik për drejtet e qytetarëve, jam i bindur që parlamenti e humb kuptimin e vet dhe deputetët duhet të rishikojnë mandatet e tyre, por unë kam bindën se shumica parlamentarës solli një veprim shumë demokratik në frymën e funksionalizimit të institucioneve, efektshmërisë organeve të administratës, si shumica parlamentare, edhe kryeministri që mbështeti ligjin, liderët e partive politike shqiptare, mendoj se realizuan një veprim të mirë, të matur në kohë, dhe kjo është edhe të themi një mënyrë e rikthimit të demokracisë dhe funksionimit të efikasitetit të institucioneve në tërsi dhe të administratës shtetërore dhe publike në vend, dhe dëshiroj të ndaj për shtypjen se ligji do të miratohet, është nevojë e kohës. Ne shpeshherë në sferën e jurisprudencës themi se janë ligjet kushtetutat, por në fakt gjendja praktike është ajo që i paraprin gjendjes juridike. Zakonisht, kur ka nevojë që një çështje të cilën e kërkon gjendja reale dhe praktike, nëse ka nevojë për ndryshim, do të rrisim ndryshimin, do të rrisim dritat, do të shtojmë energjinë ende dhe do të kemi më shumë dritë. Ne kështu janë edhe ligjet edhe kushtetutat. Andaj një shoqëri, një shtet nuk ka nevojë të jetë prej ligjeve dhe kushtetutave. Ata duhet të sillen në vazhdimsi në mënyrën sa më të denjtë të nderojnë, të realizojnë, rregullojnë raportet shoqërore, shtetërore. Këtu ka të drejtë, për shembull, çdo kush të krijon të lind dilema, dyshime për arsye se ne kemi patur shumë situata kur janë miratuar shumë ligje, për shembull ligje që kanë qenë në frym të demokracisë, por realizimi praktik ka qenë jo tërësisht i zbatuar, i implementuar, por unë mendoj që nga vetë qëllimi, mënyra e miratimit të ligjit, që në këtë rast arsyetimi i presidentit nuk përkon me natyrën se do të jetë me qëllimin. Sinqeriteti mund të zbatohet edhe në praktikë me implementimin e plot. Për Trisa është dhe me të shumica parlamentare kish një qëllim fisnik real të miratimit të ligjit, besoj se do të gjenë fuqi, forcë dhe mekanizma poshtu dhe të ndanë buxhet, për arsye se miratimi një ligji, zbatimi, implementimi praktik i ti, kërkon edhe një qasje ashtu të buxhetit që duhet zbatohet në praktik, pa cilën është edhe vështirë zbatimi i ti. Unë kam shpresë se ligji duhet zbatohet, mirë po ashtu, por s'pari mendoj që jam i bindur që sekretariati për implementimin e marrëveshjesorit besoj që do të krijon një metodologji të re, bashkëpunim me tërë qeverinë si strukturë, përderisa pra dhe qeveria, përkatësisht ministria, drejtësisht si propozues, përgatitës si hartues i ligjit, besoj se do të krijon një metodologji të veçantë në bashkëpunim me gjitha ministritë, njësiteve të administrimit lokal, deri tek institucionet qendrore, themelore, kushtetuese të vendit, dhe në bazë të kësaj metodologjie të shihen se të detektohet cilët janë ato pikat kryesore ku duhet forcohen kapacitetet administrative, për arsye se tani më kjo më shumë të mbetet çështje e funksionalizimit të administratës që në mënyrë më efektive ta zbaton ligjin për përdorimin e gjuhës, në këtë rast pra përdorimin e gjuhës shqipe në nivel republikan. Sigurisht që është pamundur
tani flasim në aspektin praktik që ligji hi në fuqi pas vokatio legi sa fati 8 ditor shpallis në gazetën zyrtare për mes cilës institucionet dhe qytetarët njoftohen me përmbajtjen e tij, kuptohet se është e pamundur për një herë ditën e parë. Ka një hapësirë 6 mujore, gradualisht do të ndryshojë. Mendoj se është duke filluar nga mbishkrimet në për institucionet. Që në shpesh herë ashtu themi një periudhë që mund një afat i arsyeshëm, por që shpresojmë që të ketë një vullnet të mirë së pari me ndërgjegjen e gjithë institucioneve. Unë do të nisëm nga vetja, për shembull, nuk më pengon asgjë të komunikoj me një qytetar në gjuhën maqedone, bosnjake, serbe, serbokroate. Por sigurisht dëshironi që të keni të drejtë flisni. Po dëshiroj të kem edhe të flas dhe të shkruaj gjuhën time, të komunikoj me institucionet dhe mendoj dhe dëshiroj të ndaj opinionin që çdo bardhës i funksionit publik, çdo qytetar, faktin që edhe profesori Albert potencoj faktin se Maqedonia është shtet multietnik, kjo është një begati, është një pasuri. Ne nuk duhet të frikohemi për kësaj. Por ajo duhet të ndjehet. Ashtu, përdorimi i gjuhës shqipe dhe gjithë gjuhëve të tjera është një pasuri në këtë oqean, në këtë vendin tonë. Atëherë, Arber, përqendrohemi pak te këto dy trupat qeveritar që do formohen agjencia dhe inspektoriati. Dhe tani këtu lind një dilemë, nevojiten linguist, nevojiten përkthyes të licencuar, nevojiten nuk e di se çfarë atje, po çfarë do thotë kjo? Sepse ne nuk kemi profesor të diplomuar, përkthyes me lopatë dhe kur vjen një punë e ktill për të kryer një punë konkrete, ne prap kërkojmë licencë për një apo për një punë tjetër. Ani ku është defekti këtu? Unë me që kam marrë pjesë në disa komisione që duhet i shqelloj të ingresi problem, me gjitha do të referon pak edhe këtyre problemeve juridike dhe njerë, që të mund përsëri të japim pak të edhe një udhëzim se si duhet veprot në të ardhmen, me që ne patëm një periudhë 10 vjeçare të zymë të erët të politikë bërjes, nga pala tjetër që si them ndaloj çdo gjë shqiptare, u mundua me çdo gjë, sepse vërtet Maqedonia është shtet multietnik, nuk mund ta mohoj askush shumë etnik. Ne dimë gjithë realitetin, arealin e këtij vendi. Mirë, po kushtetuta gjithmonë thonë se Maqedonia është shtet unitar. Domethënë, është de facto është de jure nuk është, flas edhe unë me gjuhën juridike tani. Ndryshimet e ardhshme do të jenë thash edhe po qofshin shkall-shkall, që nuk më pëlqen arshini ndërkombëtarëve si kanë vepruar në Kosovë, si veprojnë në Maqedoni, them hapur. Me që unë jam shkollë dërkomtare, po përzërin në këtore thana nuk është ajo e dura edhe ambasadori francesë që doli tha, dhe me thonë unë filloj edhe dyshojnë në thjesht në prapaskenën e gjithë kësaj. Nëse nuk do kënë ndryshime kushtetute, ka një problem, Jusuf, sepse ne gjithmonë ja vendojmë e lëmë atë karakterin ose premisën etike politike e lëmë vitë ligjë. Nëse ta zëmë për një periudhë 4-5 vjeçare, do të kemi prapë ndryshim. Vim politika radikale. Që përsëri do të manipulojnë me kushtetutën në këtë formë. Domethënë e ka atributin e etikës politike. Nuk e ka atributin juridik të zbatimit të ligjit për një periudhë të prehershme. Atëherë është problem që mund të përballemi ne prapë, nëse tani është duke në rregull, uroj që një mendësia e re politike maqedonase t'i çojë në fund këto gjëra, edhe të sjellë ndryshime kushtetuese, ta bëjë Maqedoninë shtet shumë etnik, sepse kjo është e ardhmja, koncept qytetar, që thonë se shqiptarët do përfitojnë, kur bajtohem me këto punë, sepse shqiptarët janë konsolidu, kur s'kan qenë më të konsolidu, ne kemi qenë në pushtuas osman, sërb, edhe kemi mbijetu. Koncepti qytetarë për shpëtu maqedonasi, nuk është për shpëtu shqiptarë. Në qëka të shpëtojmë neve, në 7 milion jemi, si popull në këtë rajon. Neve nuk kanë mund në shbëjnë pushtime, mi po problemi, identiteti Maqedonas është problem më i brishnë, i pam tani dje artën qenëzorja Athina, i pam protestat 50.100 njerës që janë dërthurjet të tjera. Tani ne nuk duhet t'ja lëmë atë atributin etik, të thot etik politik, që nuk mund t'ketë pram ndryshime në një të ardhme të zëmë, varsisht se si të ndryshojnë rrethana. Unë i përgëzoj edhe, pavarësisht se ka edhe trumbetime, se cile ka, do me thënë, edhe nga jashtë, meritat, kjo ajo, unë i di se dërkombëtarët këtë në ka dhenë që e ka dhenë marrëveshjeorit, dhe nuk duhet kohë për ta hequr këtë, po mbi gjitha, uroj faktorin politikë shqiptarë që pati guximin edhe të sjellë të paktën atë që është minimalja minimales, edhe mbi meritën mbi gjitha ka
politika shqiptare, do më të regu me karakter. Cila politikë shqiptare? Po dhjet më tash proceset ku që ecin në Republikën Maqedonisë, mirë po është e mira që votuar... Sepse Kryeministri Rama tha që është kjo merit e Parti Socialiste dhe... Tash Kryeministri Rama do të luaj rolin e babës rajonit, por këto duhet bëhen me punë, jo më shumë me fjale dhe me Facebook, me trumbetime. Problemi, ne kemi pas edhe mbledhjet qeverisë Kosovë-Shqipëriu, nuk kam pa diçka dalë deri sot nga këto mbledhje. Përbashkëta në Vlorë, Këndeja, Ndeje, Mediume, e ku disi, çfarë ka ndodhur? Më thoni çfarë ka ndodhur? Një gjë që u premtu shqiptarëve që do t'u jepet qytetësia, ku e kemi? Le ta bëj këtë Edi Rama, unë i thash edhe unë isha në komisionin për botime. Ministrinë dy herë ndol, do thotë për unifikimin e teksteve, neve na trajtonin me romët, na trajtonin me sërbët që në 2-3%, dy herë u aprisha mbledhjen, më hoqën, në mënyrën ma absurde, nuk e di kush e më emroj dhe kush më hoqë. Pse i kërkova që abetarja tjetë, edhe një shkrimi bora publik, let dali Edi Rama, let asjel abetare në unifikuar, tekstet të unifikuara, unë atëherë do t'i them, let asjel e shtetësin shqiptare që në takon neve, edhe unë atëherë do t'i them të lumë. Mi po mendoj që Edi Rama ka nevoj pak për fotografime, si që është atë edhe në ekstazen, po do duhet edhe ajtë bëj punë, se të Shqipëria shkon edhe ajo të poshtë, në këto rethana, në këto ndërthurje, Shqipëria do duhet forcot, se për ndryshe, besoj që Shqipëria ka potencial, do vindë, do shkojnë Edi Rama, mirë, po problemi jonë është pak më problem, më specifik i duhet politikanët të anë të vazhdojnë me koreksin, me këmgullësin edhe të projektojnë strategji për të anë. Sa i përket kësaj, unë e bëra edhe një shkrim, ndoshta para 15 vjetësh e kam hedhur si, edhe në letër njoftime, edhe në pasaporta. Pasaporti i tanishëm, që është pjesa Shqip, ka 39 gabime formale. Ndërsa koherenca, asë një fjali nuk se ka përkthyer dikush. Google Translate. Google nuk e di kush ja ka dhëna. Patëm edhe tekstet të ndryshme të përkthyera që bërë, që i promovon të Gruevski, Peshin, Librat Universitar, që u ajapin njerëzve firmave ndryshme, kryojnë firma fantom, si që dim ne, do me thënë edhe për të marrë leket shpejtë dhe bëjnë ca përkthimet të këtila që realisht ne vetë vetiu japim një mashtë keqë për vetën tonë, sepse, ja thot, edhe po të kishim ne edhe pak, si të teme edhe karaktere dhe ma shumë edhe ligji, 2008-ës kishte, të thot, pak përdorim më ndryshme, po ne nuk e... I vetëm institucion që ka përdor Gjuhën Shqipe ka qenë Universiteti i Tetovës, e din dulla, sepse unë edhe me Ministrinë e Punëve Mbreshme, kur kam lidhë marveshje bashkëpunimi, me që jam prorektor për bashkëpunim ndërkombëtar, nuk kam pranuar që të mos jetë Gjuhën Shqipe, sepse ma garanton dhe ligji 2008-ës edhe gjitha marveshjet të Universitetit të Tetovës janë në dy gjuhë, edhe këtë nuk mund të tamohi kur e kërkon. Mirë po, si që thate edhe ju pak më para, me që më pëlqeu pyetja që u bëri, sepse ne, kur thatë me ndojë maqoni, shumica dhe intelektualve ta një shkulluar në gjurëma, edhe juristit, dhe mështë problemit e juristet e të mjekë. Në dhe ata, ure shof juristi, do të ketë vështirë për të përpiluar akta kus. Përënda unë me ndova edhe një konferencë e juridikut, një projekt barkomtar Shqipëri, Kosovë, Trekëndësh, Prishtinë, Tiranë, që të bëjmë një projekt përbashkët me jurist, me gjutarë për thjesi me gjuhës administratës. Edhe në Shqipëri, po të marim ne ty, në dhe sintaksa komplet italiane. Skënderbeu thot ishte, por si kur ka jetu me Skënderbeu, që ne themi, kryre në përdorim për të veprime të sështuar së armë. Do me edhe tekstet po t'i marrësh historike, juridike, kretë janë në të kryre në thjeshtë ose të pa kryre, që është bjerë, nuk është rëfimaj, është shkencë. Do me dhe në të gjërat duhet të rishikon. Po ashtu të marrë me drejtshkrimin e gjuhës shqipe, nuk është punuar fare. Edhe unë habit, edhe unë do njerë, edhe ne ekspertët kemi probleme. Sepse ëja, bas regullave, do njerë nuk duhet. Dhe thëtë, sinqerisht e thëmë, shteti shqiptar, akademit e shkencave, akademit e shkencave, shqipë një Gjermanës, se cilin 3-4 vitë bëjë revidim të gjuës, sepse gjua e shërbin qytetarit, sa ma e thjeshtë, sa ma e kapshme, dhe në gjuë ka ekonomi, nuk ka ekonomi vetëm në shëqëri. Mi për ne nuk punojmë për këto punë. Edhe po ashtu në një përfatëson pjesën gege, ka do gjuta që bëjë një luft madhe atje,
disa për gjuhën tonë, ne kemi gjuhë të unifikuar, gjuhë të unifikuar, shteti shqiptar Kosova, po edhe ministrit tona për kace, kulturës e arsimit dhe kjo jo, duhet derdhin mjetet, tu drejtojnë universitetet, ne kemi katedra, ne kemi sot 3-4 universitetet në gjuhën shqipe këtu edhe gjitha të universitetet shqiptare, sepse ne mund të afrojmë, kemi kapacitetet që mund të kryojnë. Zbatimi që folet, mund t'je zbatim në praktikë, zbatim formal, ligjor, po zbatimi përmbatësor dhe kërshkoj shumë vjetë në këtë formë. Sepse ne nuk kemi ende gjykatës që dhe këtë probleme, unë ju garantoj. Për shembol, unë merem se përkthej për gjatë kohë për një zyrë në Berlin, që duhet t'ja apë në gjuhën Shqipe, sepse ajtë duhet t'a kuptoj nëse ka bën një delik vjedhje apo diçka në Gjermani, ati do duhet jetë në gjuhën Shqipe, jepet edhe në Gjermani, kjo ndodhë në gjithë vendet e botës, një Shqiptar që duhet pa tjetë t'a kuptoj se t'ka dhejtë në ankesës e këtë apat. Ka procedura ta. Do me thënë, aty kam vëretur, i marra këtë akuzat Republikës Shqipërisë, nuk përkojnë, do thot, kanë mangësi në koherencë, edhe kam përgatitur një punim të tani do të voton nga, do thot, departament, nga katedra gjuhës dhe letërsisë Shqipe në Tiranë, sepse, thot, prokurori, në regull, policia bën raportin, prokurori shkon gjykatësi, thot ka vjedhë, për gjykatësi nuk mund thot ka vjedhë, për derisa nuk ka sjellë vendim, pas ka vjedhur, kemi ne mënyrën habitore për këto punë, që ende nuk merë si reformulim, si pjesë e ligjëratës drejtë, ne kemi ende probleme që nuk punon këtë drejtim, sa për si faqe, do thot, punot me entuziasm të individve, mund them, nuk duat të them që s'ka njohës, ka njohës të mirë. Maqedoni, ma dje shkruat më mirë gjua Shqipe, në basë ta e shofë sërsa në Shqipëri edhe në Kosovë. Ta është mësë hymë në ato që janë njërë janë mirë. Mirë, po nuk kemi organizim, nuk kemi të mëtë me entuziasm të njërzve nuk bërë. Duhet në mënyrë si trup, sëpse ne dim vetëm punë politike, po punë politike është edhe gjua edhe kultura, e gjitha do të hynë agendat dhe partive politike shqiptare dhe qeverive shqiptare që ne në të ardhmen të mund kryojnë platforma për gjeneratat e reja dhe platformat të qëndrueshme. Unë vetë ligjin e thash, ligjit kam bi 3-400 gabime gjusore, ligjit propozuar verzionin gjuhën Shqipe. Flasë vetëm formale. Hyra e ledzova atër, kure bora shkrimin, më ranë si. Qëpare teci mund të kena ato gabime gjusore? Gabime të drejt shkrimore, që është lajthitje madhe, ëja, presja, gjuha Shqipe ka presen fraza, gjuha Gjermane kanë fjali, do me thënë gjithë mund ka një qëregullim, po të marish me syrin tim. Ligji kam bitë 3-400 gabime gjusore, nëse nuk ka, unë qatëtëm. I kam parë dhe thotë në njërë detajumë. Gjdo dokument që lëshohet, me diumet, të shkruara, që i shofë në internet, për është pa mundur të thua se dhëtë një masakrë e gjuhë Shqipë. Edhe tani, si, qëfar garancë e ne mund kemi, se nesër gjuhë Shqipë mund vi për një vjetë, për dy vjetë, nuk është vetëm batimi formal të ashti të përdore. Sepse gjuhë Shqipë nëse cënohet, Franca, Gjermania, ndëshkohen. Në nenin 20.1, do me thëmë, shformu agencionit, po agencionit duhet tjeti profilizu edhe për qështje përmbajtësore të gjuhës, jo vetëm për zbatim në asbaton në gjykat, apo në universitet, apo në kundisit. Po kjo është edhe thelbi, kjo është edhe... Inspektorati, po më lindë pytja të një, inspektorati, kush do të cili inspektor dhe jetë në gjendje? Ato që janë, i kam është që inspektoratëve... Kushtë të ti kontrolon ato inspektoratë? Inspektoratë që fjeshtë? Kushtë të ta kontrolon kokën inspektoratë? Duhet të ketë njësë profilizu për të një probleme. E kuptane, janë qështje që duhet përseri, i drejtojmë edhe qeverisë në këtë rast, po edhe partive politike të drejtohen në universitetet. Duhet të drejtohen, të bëjmë trup të përbashkët që më sturprohemi me gjuhën tonë. Dhe të shërë fakt në mirit e këtë rastë, që potencuma dhe maherët pra hartimi, me dojtë se është i nevojshëm i domozoshëm i një metodologjie pra në mënirë të detajuar të zbatimi të ligjit, dhe në këtë rastë pra vetë inspektoratit cili parashiet të themelohet me ligjë, dhe tyre të cilit është pra në këtë rastë zbatimi i dispozitave përkacit të ligjit, pra konkretisht nën për nën e jo cilë është pra parë në gjo paragraf alin edhe kështu me ratë, andaj mendoj se pajtohem në këtë rashtë se sigurisht që duhet me institucionit përkatëse, për shambull me universitetet, bashkëpunimi, me kuadrët profesionale që të merën kuadrët sa më të mira dhe besoj se në këtë rast ato do t'jen një shtytës më real të zbatimit praktikë. Unë një rastësisht e thash që në fillim të këti debati, sepse mund të punoni
profile të ndryshme, keni profesione të ndryshme, por emrusi përbashkët është gjuha shqipe. Flisni dhe punoni shqip. Merë me rritë një akuzë, edhe në Kosovë. Do thotë gjykatësi e dënon para se mbajt procesin kryesor. A është i dënu, sa e thotë ka vjedh, ka vra. Pa nuk ka element dyshimi. Ai thjesht të them që me mënyrën dëftore ai e ka dënu hiç pa mbajt procesin kryesor. Aktin e kryer. Do të thënë që ka dëmtu rënd koherencën e tekstit. Edhe nuk e kupton, thjesht nuk është në gjendje ta kupton. Po integritetin e palës procese, shpallës fajton. Profesor, zoti Mehmeti, para se të kalojmë në këtë pjesën përmbajtësore me ju si gjyktare, do të desha pak me zotin Mehmeti. A ka gjasa që ky ligj të iniciojë tensione mrenda etnike? Kishim të dielën e shkuar disa protesta nga këto të fërdokorni për kundër ligjit për përdorimin e gjuhëve, andaj që ky ligj gjëja ndan shtetin etj. Ka gjasa që kjo punë t'i jepet aq më shumë pompozitet kujt i si them tani kush përfiton nga gjithë kjo situatë? Kujt i shkon në Leverdi? Nëse themi që jemi vit reformator dhe duhet përqendrohemi aty ku duhet përqendrohemi, që ecim përpara, tani çfarë është gjithë kjo lojë mbas perdes? A ka thjesht lojë pas perdes? Për mendimin tim ka lojë politike pas perdes, si zakonisht, por nuk janë të ati intensitetit si që kënë qenë para 20 vjetës të zonë, para 10 vjetës në Republikën e Macedonisë. Kemi rastin për çështjen e arsimit universitarë në gjuhën amtare, gjithaj pluhur që Hungri, dhe me thëmë, dhe më në fund doli që... Nga universitetet nuk u dëmtu asë kush? Asë një dom, asë entitetet të jo shqiptare, asë shteti, asë shoqëria, asë demokracia si proces në këtë shtetë, nuk u dëmtua me arsimimin gjuhën amtare në nivel të universiteteve dhe studimin pas universitare, kuptohet. Rasti tjetër ka qenë po ashtu edhe me ndarjen teritoriale, me ligjin e vitit organizua një referendum i tërë nga një forcë politike, dhe me thënë që dështoja i referendum, po me gjitha të organizua, dhe me thënë, këj ishte një fërkim në shoqërinë tonë, i cili është këthim prapa, i cili sjellë mosbesim mes qytetarve, i cili i pengon proceset e mërteshme demokratike. Dhe në aspekt reagimeve momentale, në lidhje me miratimin e këti ligjit, shoqëria e këti shteti nuk ka qenë e përgatitur sa duhet. Në ratë të parë, këtu bëjnë pjesë institucionet arsimore, si që thamë se, do me thënë, aj më lef nda një gjuhë tjetër, duhet të bindet pre shkollës filore, pre në qerdhe, fëmijit, pre në familje, duhet bindet se është shovinizm. është një likësi në vetë individin në rrath parë me shoqërin të cilës i përket edhe në familje, edhe në shtetë i epë, do me thënë, njyra negative kërshqi botës. Macedonia nuk ka kapacitet si shteti vogël, i ekonomikisht i dobër, i ngarkuar me problemet tjera, në veçanërisht në këtë moment, që të preokupohet edhe me problemet kësaj natyre. Sepse në fundit duhet edhe opinioni, t'ja bëjmë në të qarë, sidomos mediumet duhet t'jenë pak më transparente, më të drejt për drejta në përcjellin e mesajëve nda qytetarve. Sidomos ato jo shqiptarë, sepse ligji, në këtë raste do bëjmë një ndërhyrje, jemi edhe ne shqiptarët, jemi fajtor në lidhje me mënyrën e interpretimit këti ligji. Këj ligjë vetë politikon shqiptarë, përshi edhe ato vendas edhe jo vendas, si që ishte rasti kryetarit qeverisë shtetit shqiptarë, zotit Edi Rama. Në vetë themi që këj është ligjë për gjuhën shqipe dhe e zgjëm e reakcionin të pala tjetër. Këj nuk është ligjë për përdorimin e gjuhës shqipe, sepse ka të bëj edhe me gjuhën shqipe. Do shta mund të shqipe përdajo pjesa pozitive që për herë parë një kryeministër i shtetit shqiptarë. Po, është më shumë është negative. Si kur delë në mbështetje të shqiptarëve të shkretë. Po, nuk delë në mbështetje, në rastin konkret, a i vetëm i ka bërë domë, edhe procesit, edhe miratimit e ligjit. Këj ligj duhet të adin të gjithë qytetarët e këti shtetit se nuk është ligj për përdorimin e gjuhës shqipe. Sepse, asë në ligj, asë ku nuk përmenash një nënë, 25 nënë të këti ligji,
edhe të ligjit më pashëm, vitit 2008, edhe me ndryshimet e ligjit të 2011-ës, askun nuk përmendet fjala gjuhë shqipe. Edhe tani, duhet jesh tepër ignorant, të më thënë politikan, që një politikan, veçanërisht nëse bartet si një funksionit lartë, që edhe një politikan u thejt si partijës tonë, një zëvendës minister. Në këtë aspekt, kanë qenë më të kursyer politikanët shqiptarë nga Maqedonia dhe sidomos nga qeveria e Kosovës. Në emërtimin e këtij ligj. Ky është ligj për përdorimin e gjuhës. Që do thotë? Vetëm që nuk i shtohet ajo që është përdorimin e gjuhës të pakicave. Sipas konventave ndërkombëtare dhe asaj që përfshin ky ligj. Sepse në këtë ligj përfitojnë edhe Romët në Republikën e Maqedonisë, sepse 20% përbëjnë në një komunë. Po, pra, në nivel të vetë administrimit lokal. Mirë po, gjuha Shqipe shkon në të rangun e mesëm, nuk jemi as të etnitetet poshtë, po as të pala Maqedonisë, se jemi diku mesi i artë. Po, por defekti është e para të kushtetutët, e ndryshimi kushtetutët. Po nuk kemi numra për ndryshimi kushtetutët. Ka një problem që gjuha Shqipe dë përdore, do me thënë edhe në aspektin institucioneve shtetore që nuk e kanë të tjera. Shumë i drejtë. Prandaj, them është një zgjerim. Arsia është se gjuha Shqipe ka avancim. Nuk themi që nuk ka. Një përdorim të zgjeruar, më mirë them. Mos harrojmë nëse edhe ligji i vitit 2008 ka pas hapësirë. E dini se ligji i vitit 2008 ka pas difishin e përmbajtjes, do me thënë nene, 50 nene, 60 nene ka. Apo, është difishi i përshkrimit të materjes i cili duhet të vend zbatim atë ligj. Po nuk u zbatua. Zotja Abdullah, edhe një pyetje desha t'ju pyes. Unë desha këtu të ndërlidhem, sepse momenti në të cilin sjell ky ligj, pra nuk e favorizon, për arsye se vjen një ngarkesë jashtëzakonshme për qytetarët jo shqiptarë në Republikën e Maqedonisë. Njëkohësisht me sjelljen e këtij, do të thënë që bëhet një propagandë nga opozita sidomos, kundër gjuhës shqipe, kundër shqiptarëve si zakonisht si entitet, se ne kërkojmë shumë të drejta të cilat nuk na takojnë, se ne nuk kemi as 20% e të tjera e të tjera. Por në këtë moment Republika e Maqedonisë e ka pak ngarkesë. Qytetari e ka pak vështirë, sepse njëkohësisht, do të thënë në mënyrë njëkohshme trajtohet edhe problemi i barazisë gjuhës, përdorimit të gjuhës, një gjuhë që mendojnë pala maqedonase se rrezikon identitetin e tyre, se rrezikon shtetin, unitetin e shtetit. Në të njëjtën kohë duhet të përballen këto edhe me çështjet të identitetit në lidhje me marrëveshjen me Republikën e Bullgarisë. Do të thënë janë të ngarkuar. Në të njëjtën kohë përballet kjo qeveri edhe me problemin çështjen e kontestit të emrit me Greqinë dhe kjo vjen sikur ti themi një bar plus dhe vetë qytetarët e jo shqiptarë në Republikën e Maqedonisë në këtë, ti themi kushtimisht, kaos politik, dhe më thënë, nuk janë në gjendje ta perceptojnë në mënyrë të qartë, të drejtë, edhe të pajtojnë ma ta se përdorimi i një gjuhë tjetër vetëm është një begati kulturore, një begati qytetarë dhe një begati ekonomikë. Por ti bëhet një pyetje, një të punësuari, i cili kërkon, në rastin konkret për çështje ekzistencë, të lidhë marrëdhënie pune, ne kemi rastin edhe në Universitetin Tetovës. Nuk e bën problem çështjen e gjuhëve, nëse është interesi vet personal i lidhur me një ndërmarrje. I keni vënë re ju se para se të miratohet ligji, veç disa firma ndërmarrje private veç kanë filluar me përdorimin, me zbatimin, sepse interesi i tyre është i lidhur drejt për drejt. Domethënë, duhet binden qytetarët, sidomos nga institucionet arsimore, nga inteligjencia, duhet nga mediumet që Republika e Maqedonisë përfiton nga miratimi i këtij ligji. Zotja Bullaç, nuk besoj ka birokraci të madhe. Po. Sepse ne nuk jemi të barabartë me Maqedonasin në rast të dorëzimit të ndonjë dokumentacioni, një kërkese. Ne duhet patjetër të mbushim dhe formularin në gjuhën shqiptare. Apo. Kurse Maqedonasi nuk është i obliguar për të kërkuar formular në gjuhën e tij, ai ka obligative gjuhë maqedonase si gjuhë zyrtare në nivel të shtetit. Dhe pastaj procedura, burokracia, jo këtu, jo aty, përkthe kët, bëm edhe maqedonisht edhe shqip. Dhe në fund, ndoshta edhe njeriu lodhe dhe thot na letë dhe kjo do e qoj ma mirë maqedonisht se u lodhe. Për mendimin tim shumë bukur, këtë duhet të asqyrem ne. Problemi është politik, sepse... Ndoshta ka burokraci të për të madhe për... Gjua Shqipe duhet bindet, po, duhet bindet të populata shqiptare dhe ajo shqiptare, se Gjua Shqipe me një formë ka qenë në nivel të shtetit në përdorim zyrtar edhe me kushtetutën e vitit 1974. Në të gjithë teritorin
dhe pa përcaktuar përqindje, do me thënë, jo ku janë 20%, 10%, do me thënë, kudo, ku ka pjestar në gjdo komun, ta themi kushtimisht, të shtetit të më parshëm, socialist, Republikën e ishtë socialiste të Maqedonisë, si pas kushtetutës, në 80, apo, spjegon me disa paragrafe në mënyrë shumë të qartë, se gjuhët, bilet, në mënyrë taksative, përmend gjuha Shqipe, që nuk e ka ligji vitit 2008, nuk e ka ligji 2011, ndryshime, nuk e ka ki ligji i tashëm. Se të pari i etik, i alem të pari e moralizimit. E, që sot edhe në Zvicër gjuha Shqipe ka përdorim të math, që formularit. Profesori e përmendi rastin, unë këm hasë aqë gjikime në shtetet e bashkimit e Evropian. Unë i përthej që 2 vjetë, unë i përthej për në Berlin, sepse dëtyrohet gjykata Berlinit, ky qytetar shqiptar, që ka po qof një të mirë, qof një keqë, ka del në gjyqë, kja japi për qështje kuptimore, që nesit gjetë drejtë ankese, praktike, edhe ja jep në gjuhën Shqipe. Nuk mund të themi nesit tani kjo, zyrtarizu, sa atëri pjesë e gjuhën Shqipe, se ka zyrtare dhe në Zvicë, dhe Gjermani. Êshtë shumë e dobishme, shumë praktike, është nivel demokracie. Ne flasim për demokraci drejtë për drejtë në vende, jo për një vend ku ka ende anarki dhe ku ka deficit demokratik. Ne për këtë jemi. Pra ndaj thash, gjykatë dhe do të ta marim e kushtetutë e 74-ës, ka dashur sistemi e ka dhënë. Edhe ma heret. Thash, nuk deshi vëmëroja, deshi e lësë dëmëja. Për nesër, nëse ne gjërat nuk i fiksojmë në liqë, nesër qërë mundodhe, nëse e ka tiparin e moralizimit politikë, jo rasisht e ngresi qështje, e them tipar i moralizimit politikë. Se në regu, të njështë një trend, Jusuf, jemi gjithë ne tani për multietnicitet, për demokraci, për tash kemi një lider të ri që do dali edhe do t'i marri shqiptare 70.000, 100.000, nesër jam me shto punë. Për linë pytja pastaj, sepse politika konsumohet shpetë. Do vim, përzëri mund të vim forcat të ndryshme që mund t'i apin ka jezime si pas planeve dhe strategjive politikë. Ka frynera ande. E kuptoni që varë duha them, nuk duha të hetone kritike, sepse vërtet tani mund bëjmë pak kënaqësi, dalim edhe themi, trumbetojmë se jemi mirë, se do bëjmë. Po nesër, ku e di, nesër ja kemi ndërthurje tjera tani. Kemi ndërthurje që vim prej lartë të ndryshme. Kemi ndërthurje vërtet edhe të gjeopolitikës në Balkan. Jo ndërthurje që mbra pasken, dim në gjithë, po nuk i flasim. Do me thënë, qëfar nesër, nëse ndërthurjet ndryshojnë. Pikrisht nuk të dojë pak të ndërlidhi me Rita në këte frim të debatit. Sigurisht me dojë që krasë miratimit të ligjeve të reja, ligjeve të cilët kam për qëllim demokratizimin e vendeve, të institucioneve, pavarësimin e institucioneve, që ndërlidhen me respektimin e lirive, drejtave themelore të qytetarëve, me dojë që sigurisht që është e nevojshme në vazhdimësi gjithë një të mendohet edhe qasja e avancimit gjithë një më të fuqishëm të opozitës e komuniteteve dhe gjithë qytetarëve të Republikës e Maqedonisë, kushtetute e Maqedonisë në mas mjaftë madhe është amendamentuar, është ndryshuar, është plëtsuar me amendamente kushtetuese, ndoshta duhet me ndohet edhe miratim të kushtetutës re, për asy se gati vinë koha ku edhe një tretë e kushtetutës mos themi që është plëtsuar dhe ndryshuar, shu që për qenë sa më i sigurt pra çdo avancimi i pozitës kushtetuese të komuniteteve, por edhe në tërësi të demokratizimit të institucioneve, sigurisht që në vazhdimësi mendoj që është e nevojshme të përforcohen edhe mekanizmat aktual kushtetues me qëllim që të jetë sa më e fuqishme pra mos e lënë vetëm politikës, edhe qytetarët duhet ta luajnë rolin e vet, edhe organizatat e qytetit, edhe universitetet duhet ta luajnë rolin e vet. Pikrisht. Edhe ne duhet ta ngrejmë zë opinionin publik. Është pyetja e radhës për profesoreshën dhe roli universiteteve po në këtë drejtë. Sa herë të ndërlidhem. Njërë së pari, një theks të veçantë duhet njërë të vihet asaj që vërtet shqiptarët njërë nuk janë pakicë në Maqedoni, duhet njërë prej në këtë prizmë të nisemi, që vërtet jemi shtetë formues dhe këtë të drejt duhet të gëzojnë të gjithë shqiptarët. Në anën tjetër, ajo që ka ndodhur në gjithë këto vite, apo puna e meritave, merita e kujtësh e cilës palë, mirë është që kësaj radhe të gjithë shqiptarët dhe të gjithë partive e mbrojtën dhe e solën këtë ligjë në këtë formë, pavarësisht që ishte prej në vitin 2001-2008 e gjithë këto ndryshime, po problemi ishte të zbatimi, të dëshira, të vullneti, politik edhe institucioneve,
dhe te hapësira e komentimit. Prandaj duhet në aspekt gjuhësor që e lexoj ligjin, unë aspekt gjuhësor u jap edhe një thirrje juristëve që edhe një herë të rishikojnë çështjet të cilat mund të lënë hapësirë për keq interpretime të këtij ligji për zbatim dhe pastaj më në fund të zbatohet në mënyrën e mirëfillt. Çështja e gjobitjes, më pëlqen që është e vendosur aty dhe ajo të zbatohet. E tani, e mira për risia që është në këtë ligjë është edhe puna e inspektoriatit që u përmend dhe puna e agjencionit. Në anën tjetër, përmendet këtu që në këtë agjencion do të punësohen përkthyes gjyqësor, gjuhëtar, filolog dhe lektor të licencuar. Në Maqedoni, së pari njërë nuk ka njërë një këshill, një institucion, i cili jep licenca për lektor të licencuar. Do me thënë, këta lektor ose duhet të shkojnë në Shqipëri të marin atë licencë, ose do duhet të improvizojnë, si kurse është bërë deri më tash, unë jam përkthyes, që është vetëm përkthyes gjuhëtar, apo unë jam lektor, ka lekturuar një asgjë dhe deklarohet si lektor, dhe prandaj në ndodhin problemet që ka ndodhur deri tash. Tani, ky është momenti, me që historikisht është dëshmuar që ne shqiptarët ndonjëherë nga çështja e tenë ne për të gjitha këto, për të shkuar, për të marrë licenca, për të thonë që nuk ta jep licenca diturin. O je, o nuk jep. Këtu në sëmëlejani. E tani, më falni vetëm të mos e humb mendimin. Do të thonë, ne nëse e kemi problemin e kuadrove, si numër, si sasi, ne kuadra kemi. Do të thonë për çështjen e gjuhëtarëve, si filolog, të gjitha këto që i përmenda, kemi një numër të madh të kuadrit. Tani çështja tjetër është niveli cilësia e tyre. Për këtë arsye, nuk duhet kësaj radhe, me që Shqipja nuk është pronë asë e një partije politike, asë vetëm e albanologëve, asë vetëm e ndonjë individi, për Shqipja është pronë e të gjithë shqiptarve, dhe kësaj radhe, duhet ne të kemi një kujdes shumë të madh, u bëj thirrje të gjitha atyre të cilët do të vënë ta zbatojnë, ta vënë zbatimin, implementimin e këtij ligji, në këto agjencione, dhe inspektoriate jo të fusin njerëz me lista të partive. Sepse fundi fundit edhe vërtet ky ligj nuk kusoll vetëm nga një parti, apo duke lënë anash atë vetëm duke parë aspektin e zbatimit. Meqë u përmend këtu, e vëm zbatim dhe ky inspektoriati çfarë do të bëj? Jo vetëm po është këtu në Shqip, po sa milion gabime ka në atë Shqip. Për këtë arsye duhet që sugjerimi im, unë bëra një ide të si do të duket ky agjencioni dhe ky inspektoriat, do me thënë, pa tjetër, duhet të jetë me gjuhëtarët më të mirë, të cilët i ka Maqedonia, dhe fatmirësisht është shumë e vërtet ajo që u përmend, që në Maqedoni, ata të cilët janë gjuhëtarë të mirë, janë shumë më të mirë, se sa që mund të gjenë në Kosovë dhe në Shqipëri. Nuk flasë për gjeneratat më të shtyra, sepse atje ka, por flasë për këto gjeneratat e mesme dhe gjeneratat më të reja. Për këtë arsye, duhet që në secilin komision njërë së pari si do të punsojnë këta. Unë nuk mendoj që duhet automatikisht të bëhet një listë dhe vetëm e diplomën që ka marrë qofë si, sepse e universitetet ka në Tetovë, dhe me thënë ka pasur katedrën edhe të Shtuli, katedra gjuhëzve letërsisë shqiptare, tash nuk është më, e kemi në universitetin shtetëror të Tetovës dhe e kemi këtu në Kiril dhe Metodi, kështu që kuadër ka, por jo vetëm me atë diplomë dhe automatikisht të punsohet. Por sugjerimi im dhe insistoj që të bëhet kështu, të formohet në kuadër të këtyre agjencioneve dhe agjencionit dhe inspektoriatit një komision nga profesorët më të mirë, e ceki më të mirë, jo e njofë më njefja me kësaj partije, më të mirë. Kush i vlerëson ato që janë më të mirë? Tihet, gjëra e bukur duket, vlera duket, sa do që të përpiqen të tjere, të të njëllosin, vlera del në pah. Po kush është ai organ që duhet të vlerësoj zonjën Ajtenën se është më e mira? Ja, për kërështë të shopak. Vetë në është ai organ që duhet të kontroloj zonjën Ajtenën si në krye të agjencisë për nga duhet të pari një re prashkencore ka talent për shembull. Nuk mohojmë të gjithë kemi një background. Do të vetëm një minutë të shkëputëm. Duhet të kemi një organ. Unë mendoj se në këtë rast qeveria e Maqedonisë bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë, përkatësisht inspektorati dhe agjencioni për mbikëqyrjen cilësore të përdorimit të gjuhës shqipe, mendoj që duhet të krijon partneritet me institucione të tjera publike në vend, dhe unë mendoj që mendimi im do ishte edhe si ide propozim që
partneritetin e parë, por edhe të kontraktuar ligjërisht ta bëjnë me universitetet publike, shumë është universiteti i Tiranës, programi i gjithë shqiptarëve. Atë që thashë, domethënë institucion vazhdoj, dhe në secilin vetëm pak do të më lejoni kështu me kurorzuar në aspektin juridik, dhe unë do të mendoja që këtë që e thonë profesorët që janë më kompetentë në aspektin e përdorimit cilësor të gjuhës shqipe edhe profesorë, unë mendoja në aspektin juridik ideja ju që ishte ka mundësi, mendoj se qeveria edhe Ministria e Drejtësisë, agjencioni, inspektorati në momentin e krimit, formimit pra të agjencisë dhe të inspektoratit i cili do të mbikëqyrë, pra që ta bëjmë një dalim shkurt edhe për shikuesit, për arsye se agjencioni mbikëqyrë aspektin cilësor, kurse inspektorati mbikëqyrë respektimin e çdo dispozite, pra nën përmendit ligjit, kjo është ajo dalimi, dhe mendoj që në momentin e themelimit të këtyre dy institucioneve, kaq të rëndësishme, edhe për gjykatarët, edhe për juristët, do të ketë punë. Unë mendoj, vetëm këtu mendoj që kjo çështje do ishte mirë që të kontraktohet drejt për drejti për shembull me institucionet publike përkatësisht me universitetet dhe kush mban përgjegjësi mban universiteti në atë rast përkatësisht atë që thonë ato profesoresha. Vetëm bëhet, domethënë, atë që mendoj un punësimet të mos bëhen automatikisht se këtë nuk arrita ta përfundoj, por të bëhet një lloj testimi nga këta profesor të cilët do të jenë në këtë lloj komisione, të testohen dhe të vlerësojnë në cilën fazë apo për cilën vlerë apo për cilën vend pune mund të punësohet filani apo fisteku. Do me thënë, të hyet në përtestime, në anën tjetër, ata të cilët do të punësohen, të trajnohen. Plus, si kurse u bënë në vitin 2008, atër edhe u finansua edhe nga OSBE-ja edhe nga ambasada e qeveria e Italisë, do me thënë, në të njëjtën mënyrë të bëhet edhe tash. Që edhe vazhdimisht ata të mbindërtohen. Do me thënë, nëse niveli nuk është i kënaqshëm, jo të mbetet vetëm me atë sa për numër, ja kemi ne dhe vazhdoni punoni, por ajo të shkojë gjithmonë në bashkëpunim, gjithmonë pa e lënë anash institucionet përkatëse, gjithësisht universitetet, ku mësohet gjuha dhe letërsia shqiptare. Dhe gjithmonë thash duke i futur në të gjitha këto komisionet profesorët më të mirë, të gjuhës, ata të cilët më punojnë edhe kanë dëshmuar vetin që janë më të mirë dhe e njohin mirë materje. Në fundit katedra barë përgjithësi, ajo dërgonë profesori madhë. Profesor Abdullah, nëse i referohemi prononcimeve të fundit të qeverisë, pra administrata e cila me rrok fiktive dhe rinë në shpi, mesin e cilve ka dhe përkthyes e tjere tjere, mund të jenë pjesë e këtyre dy agjencive dhe të bojnë punën që duhet që ne tani gjithkohën flasim. Pra pavija politike këto, tani? Tani në mënyrë profesionale që të zbatohet, ne themi se është e mira kjo, por qeveria nuk e thot këta. Po edhe qeveria nuk e thot këto, për arsye se sa do vojmë ato 1.000, 2.000, 3.000, sa janë? Po do t'ja angazhojnë në zbatimin e këti ligjit, pjesën dërmuese, si zakonisht, sepse qeveria nëse është interesuar vërtet për miratimin e një ligji, që tjetë funksional, i dobishëm, për shtetin, për shoqërin, për një për një popull, si që jemi në Shqiptarë në Maqedoni, ajo duhet t'i gjenë dhe mekanizmat, t'i kryo mekanizmat. Shumë punë vogël është, për shembull, ta merë një akreditim nga Ministria e Arsimit, një nga universitetet tona publike, dhe ta formoj një komision për mbroqen dhe zbatimin e gjuhën Shqipe. Pa në fundit edhe një norm ligjore, një ligjë, për katë, si që ka për gjuhën Maqedonës. Ka ligjë për përdorimin e gjuhës Maqedonës, po ka ligjë edhe për mbroqen e zbatimit të gjuhës Maqedonës. Gjithmonë flasim se duhet, po a do e bëj këta? Po, këta nuk besoj që do të bëj, për arsye se nga vetë emërtimi i këti ligjit, ne nënkuptojmë që kjo qeveri, jo kjo, po asa jo e përparmja, asa jo që dobi prapa, nëse ne nuk insistem ne vetë, ne shqiptarët, sepse dobijat është lidhur drejt për drejt me interesin tonë nacional. Do me thënë, sa do jemi ne, më të përpikë, më këmgullës, po mu nuk më jepë për, nuk më premton shumë në perspektivë, për arsye se nga vetë emërtimi i ligjit, ne më njëherë, do me thënë, jemi të mangët në interpretimin e vetë emërtimit e ligjit. Ki ligj nuk është ligj për gjuhën Shqipe. Dhe cili politikan e thotë që ky është ligj për përdorimin e gjuhës shqipe, është analfabet. Sepse askund në ligj nuk shkruan se ligji është për përdorimin e gjuhës shqipe. Dhe këtu fillon zbatimi, do me thënë, i parë. Leximi i parë i ligjit pra. Dhe ta zëmë normë juridike. E parashton të një ankesë, drejtuar qeverisë, ministrisë arsimit, ose një ministri e përkatëse, në lidhje me në një normë këti ligjit.
sikur e zonë, e morëm, do me thënë, sikur është ligji veç i miratuar dhe i plot fuqishëm. Dhe si do ketë ai ankuesi, ankimuesi i një çështje për shembull, ta shkruajë gjuha shqipe, jo. Sepse nuk është gjuha shqipe, është gjuha e qytetarëve që 20 që flasin 20%. Do me thënë, me automatizëm, do me thënë, zbatimi, mos, si thëmë, dishimi te, nuk ka përkushtim qeveria, nuk ka përkushtim për zbatimin e këti ligji. Zotin Lika, në nëmbrellën e të cilit do formohen këto dy trupa, duhet sakt, duhet gjëra të thuen sakt. Defektet janë politike, duhet të themi, do me thënë, zbatimin, kemi institucionet mjaftueshme. Nuk do të mirën parasysh këto administratorë që të cilët janë moveç, me roga, unë bindje se vetë do merren, qëllimi është aty, një edhe dy defekt tjetër i këti ligjit. Do me thënë, ma shumë ka përshkruen aty dënimet, ma shumë duket le përshqipjen se është një ligj komercial në interes qeveris, se cila ndërmarje private duhet dënohet në darmen, se sa interes i zbatimit e ligjit në praktik. Kjo është e vërtet, lezohet nga vetë përmbajtja e ligjit. Më thënë, ma shumë i kënë kushtu rëndësi kësaj, sepse edhe ligji më parshëm i vitit 2008, në përmbajtjen e ti ka qenë i mjaftueshëm nëse do ishte zbatuar. Më thënë, në këtë frimë si që është miratuar ki ligjë, me pak ndryshime kosmetike. Më thënë, nuk është ligjë, asaj ka qenë, as kjo është. Janë ligjë për gjuhët, përdorimin e gjuhëve të pakicave, në ato përshirët normalisht gjuha shqipe si gjuha dhe nivel shtetit, që është 20%. Nga frika e mos zbatimit, një fjale urt është kush digjet nga qumshti. Fjale e fundit e imja është kjo, ne shqiptarët duhet të jemi më këmgullës në miratimin në radhë partë këti ligjit, në të sa më shpetë të bëhet i plot fuqishëm, me gjithë ato defektet që ka, sepse nuk kemi në një ligjë tjetër më të mirë. Dhe duhet mos humbim kohë dhe të përqendrohemi. Paramendoti gjithë faktori politikë shqiptarë në Maqedoni, me vitet e tëra përqendrohet vetëm me çështjen e gjuhës, me çështjen e flamurit dhe çështjet të cilat ende edhe sot e kësaj dite janë pazgjidhura. Paramendoni ne tash ku kemi defekte, si e përmendët ju deklaratat e politikanëve, u thejtësve të lartës. Paramendoni ai, për shembull, në vend që të merret me çështje tjera konkrete, me interese ndërshtetërore, merret me probleme ditësore për cilat është kompetent një profesor universitetit ta thotë, është një drejtori institutit gjuhës ta thotë, një antar i akademisë shkencave ta thotë, me kompetencë se cila është dobija nga ky ligj. Jo del një politikan edhe bën vlerësime për çështjet që nuk i takon. Po nuk do dorëthuri edhe një politikan ne shohim këtu nga prizme i objektivitetit të thotë ne sepse rrim kodër, po as ata nuk e kanë kollaj. Nuk e kanë. Nuk e kanë kollaj dhe nuk duhet të shohim kështu punën, por duhet ne të ndihmojmë, të hapim ato ofertat tona që të mund bashkërisht të krijojmë punë më të mira në të ardhmen. 27 vjet janë shumë. Ta dini që janë shumë, do të thënë një gjeneratë, një fëmijë që ka lindur në vitin 1990 deri sot ka 27 vjet. Do të thënë është në moshën tamam kur ai si intelektual duhet të jetë prodhues. Duhet të jetë kreativ, duhet të jetë mendimtar, duhet të jetë profesor universiteti, mund të jetë një punon një shkencor, i mirë njëri i kulturës, artist, edhe të tjerë, dhe të tjerë, duhet të afirmojnë botën jashtë, ne merremi ende me problemet të zbatimit të gjuhës, një i drejt natyrore. Nuk varen vetëm prejmesh. Paramendojë në vitin 1997, Maqedonia si shtet e ka ratifikuar këtë deklaratën Kornis për gjuhët e pakicave dhe të gjuhët e rëndonale. Dhe atëherë sot, asë një segment nuk ka gjithë zbatim. Ne nuk duhet merëm e vetëm edhe me problemet, edhe me problemet e gjuve të tjera. Nuk e di sa jeni të informuar. E di sa ligje ka të miratuar, sa regulore, sa dokumente zyrtare, qeveria Kosovës, që para 10 vjetësh është krijuar si shtetë, ka shpallë pavarësinë, edhe për çështjen e gjuve të romve, për çështjen e gjuve të ashkalive, për çështjen e gjuve të egjiptasve. Para mendoj, në Maqedoni ne ngecim këtë në këtë tjetër e ka bërë kushtetutën e tyre. O, se nuk i pengon, se nuk i pengon qytetarit në Kosovë në frimin e akteve, dokumenteve ndërkombëtare. Nuk e kemi bërë dulo kushtetutën, dikush tjetër e ka bërë. Po të lutem. Edhe në Kosovë atë kushtetutë nuk e kanë bërë shqiptarët. Dik prej ku ardh prej la. Po nuk megjithatë Evropa është në Kosovë, kurse Kosova nuk është në Evropë. Po është problemi se pse nuk i pengoi një qytetarit në Republikën e Kosovës, pse në nenin pesta, saj kushtetutë thotë në mënyrë taksative, gjuha shqipe dhe gjuha serbe janë gjuhë zyrtare në Ajo është jashtë normave ndërkombëtare. Ajo është jashtë normave ndërkombëtare sepse ato janë enklav. Unë këtu nuk do isha pajtu kurrë,
nëse ishin ata mbi 20% në rregull është. Në këtë rast është dhënë diçka që ata nuk u takon. Nuk u takon, sepse me përqindje, po nuk ka ndonjë vlerësim me akte ndërkombëtare se deri sa përqind një popullat mund të quhet pakic. Kjo është defekt edhe po është një aspekt. Kemi vetëm edhe 2 minuta deri në fund. Do të thonë që në aspektin e reformimit të institucioneve të vendit do të përmendi shkurtimisht një rast, gjithë besoj opinioni ka një rastin Watergate që ndodhi në SBA me rastin e zgjedhjeve presidenciale kur presidenti Nixon pra ish presidenti Nixon do të mundohet të shfryzon administratën në shtëpisë bardhë, një pjesë të shtabit zgjedhor për të ndërhyrë në mendoj të themi rrugën Watergate ku gjendej Selia Partisë Demokratike për të marrë disa dokumente dhe me qëllim të korjes fitores pra mundjes së rivalëve të tij. Mirpo në këtë rast ata të cilët do të dënojnë këtë veprim pra duke ndihmuar mjaft edhe mediat pra të lira, në këtë rast vetë republikanët do të qenë ata të cilët do ta detyrojnë presidentin Nixon pra që gjatë fushatës zgjedhore të tërhiqet nga gara, nga procesi zgjedhor, pra një shkallë shumë e lartë. Dhe desha të them fakti se edhe shtetet, pra si kurse shtetet e bashkuara të Amerikës, që sot ka një shkallë më të lartë zhvillimi të demokracisë, që paraqesin një model të funksionimit të shteteve, që ka një rol dominant në politikën, në rrjedhat globale, politike dhe ekonomike, pra edhe ata janë sfiduar me situatet të ndryshme. Por, në momentet të caktuara, një padrejtësi i ka thënë stop, pra nga vetë subjekti i cili i ka propozuar kandidatin presidencial, dhe mendoj që është nevoja që edhe në Republikën e Maqedonisë, pra në harmoni me këtë parim kushtetut, që është ne themi parimi i ndarjes pushtetit, secili të kryen punën e vet dhe më i thon stop çështjeve personale, por me u përqendruar tek interesi për gjithë. Rolin e lën opinioni publik. Organizatat jo qeveritare, organizatat social transatlantike, domethënë ke shoh sot për shembull lëvizjet feministe. Tutë ne janë kanalizuar me gjithë, dihet se si funksionon puna. Domethënë duhet të shifen të reformatohet. Po, do me thënë, aspekti komercial më shumë hynë në punë, se sa aspekti përmbajtësor. Më shumë forma, se sa përmbajtja, duhet të rishikohen, për të mirën e gjithë për generatave që vinë, se fundi fundit kjo. Edhe puna e specifikimit, puna e specifikimit të ligjit, me që këtu thueshte që puna e inspektoratit do të shkoj edhe me një ligj tjetër, kurse për çështjen e agjencionit nuk jepet sqarime, unë do të kisha dashur që edhe këtu të jepen specifikime, kush konkretisht dhe si do të bëhet në këtë që ju dhash si propozime të futen dhe të jenë në ligj që të mund të zbatohet, sepse ne e dim që tash me që u ngrit një pluhur shumë i madh për këtë çështje dhe duhet ne tani, nëse fillon të zbatohet ky ligj, duhet ta dëshmojmë veten që ne kemi kuadro dhe ne dim si duhet ta punojmë këtë punë. Dhe jo përsëri rikthehem në atë, jo të shkohet vetëm për të plotësuar numra dhe shifra. Dhe atë që e përmenda edhe pares, që duhet këtu të futet edhe ky këshill për të dhënë licenca, sepse nëse formohet ky zinxhir, i cili do të bashkëveproj dhe gjithmonë i mbikëqyrur nga institucionet, nga këto dy institucionet, por të përfshirë me gjuhëtar, mënyra e udhëheqjes apo e mbarvajtjes së punës së këtyre përkthimeve të jetë në mënyrën në nivelin më të mirë të duhur. Do me thënë, jo t'ja lëm vetëm sa për sye faqe që ne fillojmë dhe zbatojmë diçka dhe të kemi problemet që i kemi pasur deri tash, sepse problemet janë ne faktikisht me këto lëshime, sepse historikisht shqiptarët janë dëshmuar që ndonjëherë nga padituria, po më shpesh nga pakujdesia, kemi humbur dhe na ka kushtuar shumë historikisht flasë që në kohën e ilirëve. E njëta na ka ndodhur edhe këtu. Nëse këto lëshimet mos kishin ndodhur në vitin 2001, pastaj në vitin 2008, në 2011 dhe tash, dhe të zbatohej ashtu si duhet dhe pa i futur pa e lënë ato lëshime, ne nuk do t'i keshim këto probleme. Dhe duhet kemi kujdes që ne, me që tash ndërtohet pavarësisht që ka një farë përvoje të zbatimit të dygjuhësisë në Maqedoni, por përsëri themelet besoj që do të vendosen tash. Dhe duhet kemi kujdes që ky themel të jetë më i shëndosh, dhe jo pastaj që të mund të mbaj edhe çfarë do materiali tjetër që mund t'i vendosim më pas. Dhe duhet tani të ketë kujdes, jo tani të vendosen themelet e dobta dhe pastaj ti mund t'i vësh edhe diamant edhe granit e kujt nëse çfarë, po ajo shemë dhe nuk funksionon. Domethënë, ky është momenti i duhur që ne nuk duhet ta lishim dhe t'i hapim syt ndaj juristët, ndaj gjyqtarët, ndaj të gjitha instancat duhet t'i bëjnë syt tet dhe të reagojnë dhe të jenë të guximshëm. Jo shpeshherë nëpër biseda
interne, ka njerëz që janë shumë të guximshëm, kur vjen puna në aktin ku duhet ta kryen, në vendin ku duhet të kryen, ata e fshehin dorën. Domethënë, duhet ai që është i guximshëm të jetë deri në fund dhe që të kryet puna si duhet. Mirë. Koha më vetë ka përfunduar, unë kam hyrë bile edhe në terminin e lajmeve, kërkoj ndjesë nga redaksia e lajmeve. Të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, shihemi argumentin e javës së ardhshme, ndërsa juve ju falenderoj për pranin tuaj dhe kontributin që dhatë për këtë temë.